Juli. Pra, ti ke shkuar deri aty sa i ke thënë Rozës që nëse Roza nuk bën muhabet me ty, ajo zërëse nuk ekziston në këtë shtëpi. Dhe naturisht keni shkëmbyrë me njëri tjetrin një lloj gjuhe që do ta cilësoja si jo shumë elegante. Po, naturisht kjo është thjesht këndvështrimi im. Juli, më thuaj, ç'ne kjo përplasje e jotja me Rozën? Nga se buron? Tani unë e shpjegova aty, kur vjen dikush të më jap këshilla, pa ja kërku këshillën, s'është se... Pa ja jap këshilla, pa kërku këshilla. Qetëso më, për Juli thot, qetëso, qetëso, qetëso. Qetëso, qetëso, le të flasin të gjithë. Po shumë ka vazhduar me Mubeti jam bashkë me Julin. Po patjetër se. Ole Diona, do të flasi ky. Po flasim së bashku. Jo, unë dua që të flasësh ti Juli dhe thash Juli. Po kur flet, pa ja kërku njëri këshillën, duhet me qitë vetën, mas pare, sepse kë jep këshilla, pa i kërku, kërku shqeq. Kështu që e ki vetë, kështu që më sujtë diçka cilë në kontratikë. Po shatë që. Si ka trosh i bukë. Po thoja që me Rozën kam një njohje më përpara se sa këtu dhe nuk është kaq dramatike sa që shef, sepse në fund të çdo dialogut, po ta shohësh ka ca qeshura dhe ca, por duhet kishë dhënë dhe një gjë tjetër, kafën që i bëra sot në mëngjes Rozës. Aty e rregulloi. Me shumë dashuri, e kupton? Kafe, sheqer, lugën, ja çova gjitha. Por pra ti thuaj që un mund të bëj çfarë të dua, të flas çfarë të dua dhe pastaj me një kafe në mëngjes me sheqer. Jo, po jo, mos e skam thënë çfarë të duan atje, sa se kam thënë ndonjë gjë të madhe. Thjesht kemi shkëmbyer, kemi bërë ca lëra fjalësh. Madje mendoj që s'është ndonjë gjë kështu që ktheu shpinën përmbys. Por që okay. Jemi të dy kështu si... Roza, ti e mendon kështu si Juli? Nga pak edhe... Në fakt po, që në fund të ditës edhe në fund të debatit, unë dhe Juli busqeshim njëri tjetrit edhe i themi fjalët magjike, mirë mëngjes, na themi okay, bëfëmir. Më pëlqen. Atere... E kemi këtë lloj qytetarie. Aty te klipi është dhënë vetëm pak nga esenca, se... Po naturisht se jemi në një natë prime time, nuk kemi kohë të japim gjithë dinamikat, por... Thelbi është ai. Ledion, mua nuk më shkon të flasë në mënyrë arrogante, absolutisht, sepse unë kam edukat, jam vajzë shkolluar, jetoj mes qytetit, më ka rrit një nën me dashuri. Por, ku shof për balë një person që flet në mënyrë arrogante, nuk e kam problem fare të kaloj dhe unë direkte në atë kulturë. Dhe prandaj dhe kemi qënë hi dhe prit me fjalët. E kuptoj. Meriton, ti thua që Juli, nisë të thoje pak më herët, në Juli fakt, tjetër gjë predikon dhe tjetër gjë bën. Juli rend pare e ka gjithmonë muhabetin me spont. Ta gjun këto ti me kapa tje, para e dyta. Këshilla që tha, pa ta kërku dikush, nuk bën me dhonë e bën vetë. Se ty hiu në mera me flejt, umnali aty ty e lujt, aty el profesorin, gjigant bukur, si që është edhe vetë Juli, Juli Cezari, joni, me sytë e kaltër, të këndshëm. Kështu që, kur thuz, zban me dhonë këshila, më sjep këshila edhe vetë në atë aspektin, sepse si ki mas pari me bazë këshilat, e kështu me radhë. Kjo është, është kontradikt me vetin edhe flet diçka tjetër, thët diçka tjetër, ka që e meron vëmendje, kuptoj. Po i kalon e kise. Dhe është mëshme me mëzitet, më nga dalë, me thonë, po kam qëtë me dalë, më nga më nga më nalë. Mëse mërzit, mëse mërzit. Okej, Juli, ke një përgjigje për i dhënë meritonit? Jo. Okej, se mora vesh që thapë. Do doja një komend nga Arbëri për të situatë, Arbër. Unë mendoj që brënda asaj shpije, për momentin shod disa lojtarë të fortë. Ashtu si shod dhe Julin dhe Rozën lojtarë të fortë. Dhe mendoj që lojët e fjalëve që kanë zhvilluar me njëri tjetrin janë dhe disi matje tensioni me njëri tjetrin. Do më thënë matje brënda shtëpis ka filluar matja e pulcit. Deri ku shkon ti, a vjen me mu, a zvjen me mu. Ashtu si shka dhe banorë që janë totalisht të heshtur. Dhe përfitojnë nga fakti që dy apo tre prej tyre i bëjë thire që të bëhen pjesë e lojës, që është edhe Alfio, se nëse harrosh në kuzhinë këtu shumë shpejt të çojnë te fanklabi. I cili nis këtë javë me qenë se ra fjala. Alfio, kene një koment për Arbrin? Da,
Unë mendoj që nuk është të drejtë futem këtë debatet e se cili këtu. Nuk e kishte posaçërisht për këtë debat, apo jo, Arber? E kishte në përgjithësi? Për gjitha, nëse nuk ndihemi mirë pritur në një muhabet, nuk ka pse fusë hun, që e mendoj unë. Okay. Ajo pjesë e kuzhinës do bëhet nga dikush edhe besoj jam personi i duhur për ta bërë, mbase jo tani, po do vinë një moment që edhe nëse do të kushtonte largimin nga shtëpia për shkak se publiku percepton që ti vetëm gatuan edhe nuk je i përfshirë në asgjë. Unë nga këtu nuk e kuptoj dot se po Arbri si opinionist është këtu për të dhënë ty një indicie që ti të kuptosh që nëse ti rrit tërkohës në kuzhinë, mund të përfundosh ke fan klubi. E kuptoj. Që do të thotë, thën troç, mund të dalësh shumë shpejt. Ndërkohë që ku diun Juli dhe Roza masin pulset e njëri tjetrit dhe pjesa tjetër e banorëve, ti je duke matur vetëm pulsin e sobës. Tani unë për momentin kështu do sillem. Pastaj se ku do shkoj gjë nuk e di. Po që nuk e filloj dot një debat nëse nuk vjen askush me mcenu, ose askush nuk vjen nga cmon, ose me thot një fjallë të tepër, nuk e di. Shpajqësor, moral. Shumë pajqësor. Ori, tani... Vedëm se një gjë du të them. Ja, një moment, Drini, se... Ne do kishim vdekur për buk, po mos kishim Alfion. Ashtu, ë? Të isha unë në vënd të Alfios, do ju kisha lënë të vdisnit për buk. Po nuk jam këtu. Ka dhe shohen që të nominuar, që se ti problem. Alfio se të finale, nuk e nominuar që Alfio. Alfio, nuk e jam të që të përsa një përla. Ok, Ori, kjo gjua që përdoret mes, le themi, personave shumë publike dhe shumë të njohur, edhe ata që në një kuptim do duhet të japin një shëmbull qytetarie dhe një shëmbull komunikimi par excellence, po ndërkohë përfundoj edhe ata të dy, edhe Juli dhe Roza, në të shkuarën, për formatet në gjashme si ky, dhe për gjuhën që përdoret në këto formate, kanë qënë disi të inkuadruar të lojit opo si, opo qysh, opo tek. Dhe natyrisht, kur futesh aty brënda dhe përfundon prap në një gjuhë jo shumë elegante, dhe po e ri për sëris, baze nuk është një gjë e mirë. Si e shikon ty? Më vjen mirë që të dy kanë qënë kritikues dhe ridiku tek sa ishin aty, dhe tani që janë aty brënda, është një armë më shumë, qoftë edhe për publikun, për të kuptuar që në fakt aty e Big Brother është një e vërtet e madhe, që sa do të gjithë mundohen të bëjnë skema, ta luajnë për të mbritur deri në fund dhe për të fituar, diku do të qedojnë, diku një fjalë do dalë më shumë, diku një ton do ngrihet më lartë dhe do ketë situatat këtila. Sepse ky është reality show, do me thënë sa do të rafinuar të jemi ne, ne duam këtë, të jeni të vërtet. Do me thënë, vishemi bukur me kostum këto 4 orë, po kur dalim nga shtëpia... Dhe Dion, në fund... Dhe juve, këtë gjën duhet ta kuptoni që në thelb, okej, që natyrisht të gjeturit të mënyrës komunikimit mund të ketë hapësire shumë të mëdha, po kuptojeni që në fund të ditës aty po jetoni dhe nuk mundet që të diskutoni me njëri tjetrin gjithmonë me një klas të caktuar, sepse jeni ata që jeni. Right? Jo, nuk... Dhe me thënë, ajo shpreha popullore nuk vim nga Parisi, vjen edhe në këtë rast, po nga ana tjetër, përveç mesajëve të bukra që pa tjetër që detyrimisht do t'i japin, ata flasin shumë mirë profesionet të rejnë, shumë oke. Aty brënda ne duham t'i shohim në anën njerëzore, në çedimet e veta, në momentet ku edhe i shket pa këmba, edhe duham të argëtohem njëse i shohim 24 orë, shtu që... Thank you.